Problemi i transportit të nxënësve në shkollat e komunës së Gjakovës sa duket se po merr fund, sërish dalin probleme shtesë. Së fundmi janë drejtuar ankesa për transportin e fëmijëve nga fshati Botush, për në shkollën Jas Alihu në Mulliq. Mirë po, drejtoresha arsimit e Randa Kumnova Baqi ka pohuar se transportuesi ka nënshkruar kontrat edhe për këtë linjë. Transportuesi ka nënshkruar kontratën, dhe në kontrat i figuran që duhet i bashkë 75 nxënës, mirë po problemi ka dalë që një turn fillon në orën 8, kurse turni tjetër që janë parashkollorët klasa 4 dhe 2 në orën 9:30. Jemi në bisedim edhe me transportuesin edhe me prindrit dhe besoj që do të gjejmë një opsion shtesë për të rregulluar çështjen e bartjes së nxënësve në atë linjë. Kumnova Baqi gjithashtu ka bërë të ditur se është një premtim i kryetarit Gjini për të bërë një zgjidhje të përhershme për transportimin e nxënësve. Është një premtim i kryetarit që do të ndryshohet forma e transportit dhe gjetjes së një zgjidhje të përhershme për transportin e nxënësve. Problemet në transportin e nxënësve kanë qenë të vazhdueshme edhe gjatë vitit të shkuar në Gjakov, pasi që operatorët ekonomik shumë shpesh kanë krijuar kompromise mes veti, duke aplikuar me çmime që te i kalonin planifikimet tenderuese.